pasiguria ushqimore, po kthehet në një problematik që sa vjen dhe shtohet. Dhe dëmet ton ekspertët do të ndjehen në shëndetin e popullatës. Er pas ere dhe inspektorët e AKU-s konstatojnë produkte ushqimore me probleme dhe së fundmi ata kanë mbyllur 83 biznese, të cilat lidhen me tregtimin e mishit dhe kanë sekuestruar e asgjësuar 2378 kg mish pa vulë veterinarie dhe pa certifikatën e origjinës. Fondi kujdesit shëndetësor ka bërshkelje të rënda financiare që arrinë në 13 milion euro, nga të cilat 1.3 milion janë vetëm për check-upin pasi është favorizuar kompania që e kryen atë. Dëmin financiare ka konstatuar kontrolli lart i shtetit. Sipas KLSH-s, 533.000 lekë dëm lidhen dhe me rivursimin e ilaçeve bazuar në kontratat me 46 farmaci, ndërsa shkeljet e tjera kanë të bëjnë me pagesa pas fitimit të gjyqeve për largimet pa drejta nga puna të 32 punojnësve, por dhe dhënje pagash për 58 punojnës që janë marrë në punë përkohësisht dhe jashtë strukturës. Edhe vendi ynë do të ketë një hotel të rjetit prestigjos Hilton, i cili do të nisë të funksionojë në 2019-ën, por ndërtimin e tij është kontraktuar një kompani shqiptare dhe është gjetur dhe vendi, tek ishullzina Enver që ndodhet përgjatë rrugës së Kavajës. Hilton do të vinë në vendin ton me linjën Garden Inn. Hilton është një rjet hotelesh luksoze i shtrirë në 6 kontinente me rreth 570 linja akomodimi.